Të gjashtë të dyshuarit, edhe pse me pranga në duar, tentuan të mbulonin fytyrat nga kamerat që prisnin jashtë rrethimit të gjykatës. Mos e mbulon kokën, se s'ke gojë, ofran. E para që doli para trupi gjykues ishte kancelaria e gjykatës së Pukës, Melia Kuka, e cila mohoi akuzat e ngritura nga prokuroria. Ajo kishte zgjedhur për mbrojtës Petrit Serianin, ish avokatin Ilir Metës, në procesin gjyqësor të skandalit të videos me ta Prifti. Avokati Frandashi, i cili në video përgjimin e transmetuar nga FIKS Fare, fliste në emër të kryetarit të gjykatës së lartë, Gjezair Zaganjori, kërkoi ndjes për përgojimin e emrit të ti. Ai kërkoi të lirohet duke pretenduar se nuk mund të përgjohen bisedat mes avokatit dhe klientit. Të njëjtin qëndrim mbajti edhe avokati Faris Xhuxhi. Ish drejtuesi i prokurorisë së Pukës, Pëllum Premçi, mohoi se ishte i përfshirë në këtë afer korruptive. Edhe shoferi i tij, Defrim Premçi, që në videot e transmetuara flet në emër të shefit, nuk pranoi asgjë së bashku me sekretaren e gjykatës, Liliana Shkjau. Gjyqtarja vendosi të mos i ndryshojë masën e sigurisë arrest me burg dhe në mungesë 3 ditë më parë për të gjithë të pandehurit, që do të qëndrojnë në burg ndërsa gjykohen.